Studio e re, avazi vjetër. Dhe gja, qatë mundon, qatë mundon. Nusë është kamarët knoqëm, nuk e di. Unë du të qesh sot, unë du të qesh. Unë du të qesh, kaqë. Du të knaqëm. Aji i cili vjen për Partizanin, edhe kur Partizanin është ditë vështira, aji që nuk dorëzojt kun. Tar Stroka! 68 fitore Parizoni. Po. 52 barazime, 27 Tirana, me do sa mrapa janë. Po mirë, jep qikë dhe statistikën e Errol Benjes, sa fitore ka tjo Partizoni, sa Tirana. Atere, në Errol Benjes për 6 ndeshje. 10 ndeshje. Po, historia... 10 ndeshje. 6 për 6 ashtë. 10. Atere, historia fillon në 1927. Jo, jo, në 3 mars, 8-0. Në shë pra më atë mënë, për 8-0. Në 3 mars, 27. Që da dish, për informacion. Po, po, nërë, në interesant. Në Errol Benjes, a vashan vash, ne pa kemi jemi akuma në nëzemje, në nëzefemi akuma. Po, 6 humbje, sa ka, sa humbje ka të kanë? Jemi 3 humbje, 3 barazime, s'ka problem. Ndjesi ekipi... 10 neshi pa fituar kanë, në Errol Benjes. Qa thume? Po. Ta nuk dhjetë me matematikë, ta bëjë matematikën e lullit, si puna e kostës. Po, jam bëjë 10 derbi. Ta bëjë matematikën e lullit. Pesë janë fitu nga Tironës. Në një vit, jo, jo, ke gabim. Ka një pyte nga Facebooku që vjen direkt. Në një vit dhe në kasë. Pyte me spec. Pse tifozët e Partizanit punojnë gjithë në shtetë, dhe pse tifozët e Tironës janë gjithë privat. Profesionistë të lirë, suksesh, si që shë rasti noteri tonë.